Po, mendoj përderisa kjo del në rritin social të presidentit të një shteti, provokimi është i nivelit më të lartë, është jashtë dyshimi se është një akt i papërgjeshëm. Nga lideri Europian i vitit 2009 që pam në Tiranë, çfarë ka bërë Vučićin që t'i kthehet kësaj gjuhe radikale, sipas mendimit tuaj? Mendoj se po përpiqet të faktorizoj veten në opinionin e brendshëm publik, sepse është jashtë diskutimi që kredibiliteti i Serbisë në marrëdhënie ndërkombëtare me tilla lodra vetëm ulet. Por ai është shprehur edhe më herët që satit ai president nuk do ta njohë Kosovën dhe a duket se këto marrëveshje me ndërhyrjen e Bashkimit Evropian për gjithashtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e nxisin ato ta bëjë këtë gjë pavarësisht se nuk do ta arrijmë deri te ajo pikë njohjes të paktën sa ai të jetë president. Për momentin mendoj që zoti Vučić po përpiqet të bëhet i rëndësishëm në marrëdhëniet evropiane duke u përpjekur të ofrohet si zgjidhja e problemit, kur në fakt është problemi vetë. Është një histori e vjetër, e cila shpresoj të jetë bërë mësim Beogradit zyrtar. Vučići nuk do të jetë i përjetshëm në postin e tij, kështu që edhe besoj që me kalimin e kohës kriza do gjejë zgjidhje.